Dua të komentojmë tani një ngjarje e cila ka bërë shumë buj në rjet, një koment që Sara Jordani ka kthyer një fansi, duke i fansi në fakt ka komentuar pse mundosh të bëni si çifti Luis Kiaras, që shkon fare, dhe Sara i është kthyer hundën dhe buzët, un 3 eksa Kiara 13, ec qarkullo. Në fakt, ky koment bëri që dhe Luizit ishte nga Instagrami, më pas erdhi një deklarat e Sarës, që ka thënë mos na krahasoni me Luizin dhe Kiarën, se realisht është gjëja më bajat dhe më palidhje në botë. Këto aludime nisën nga një pyetje që më ka bërë Ronaldo mbi personin në fjalë tek e diell, nuk ja fishkëllojnë fare kësaj çështje dhe na keni lodhur. Më pas Bardhi ka hedhur në story që duke shkruar, hera e parë si Bardhi që bëi një deklaratë mbi një situatë, ju kisha lut publiku dhe medias me ndalu me lajme palidhje. Sara nuk ka akses në Instagramin e saj që për imbrëmjes së dieshme dhe deklaratave në story. E për këtë ju kisha kërkur që deri në një lajmërim të dytë nga llogaria ime të mos kurizohet të bëhet lajm asnjë mesazh, like, koment apo postim nga Instagrami i Sarës. Pra Bardhi në një farë mënyrë justifikoi komentin e Sarës duke thënë që profili i saj është hakuar. Genta, si e ke parë ti, kush qëndron e vërteta? Ai rrshiti situata nga duar? E para e punës, ne që jemi me tik blu, është shumë e vështirë që dikush të na i marrë Instagramin, siç është Sara. Plus që këtë shprehje ec qarkullo e përdorte shumë në big, unë psikologjisa, domethënë, sa herë që zihesh e ec qarkullo dhe aty domethënë një femër shtatzane nuk preket. Nuk preket, sado nuk ka të drejtë. Plus nuk ishte Kiara e cila e bëri plus, këtë koment. Plus Kiara është në, duke jetuar jetën e saj dhe shumë e ullut që sidomos vajza për vajzën të shprehet me numrin e ishave apo kështu. Shumë të faktën Sara Nxori një model të ri që nuk thot më kam pas 2, po kam pas 3. Ta marrin pak me sportivitet, mendoj se i ka nuk e mendonte që do bësh dhe kaq e madhe dhe nuk është aq e kujdesshme sepse nuk është mësuar me këtë lloj fame dhe me këtë lloj klikimesh dhe tani, edhe një herë ajo tërhoqi vëmendjen. Të merresh me çdo koment që bën lën fansat është pak kote, kupton se jo, se shkote, kes... ndërveprimi me fansat të rrit shumë algoritmin e faqes, që ta dish. Këtë e di, por jo të merresh me komente që fansat ajo do jetë shumë e rënduar. Ajo është komente Kiara, që ajo ti kthesh. E po sepse ajo mendon që tani është super e famshme, më e famshme se Kiara dhe se të gjithë bashkë. Po sigurisht, kur del ti, aq shumë të rritet sa të del fama, rritet sa të del pak situata jashtë kontrollit dhe ti mendon vërtet që je në qendër të vëmendjes, po sepse okay, ka njerëz si ne që thjesht i shohim, po vazhdojmë punën tona, po ka zonja dhe ka njerëz që i kushtojnë shumë kohë, janë shumë të dhënë pas personazheve. Edhe ata të japin automatikisht që vetë besimin që je super i famshëm. Kjo ndodh me çdo personazh të bigut. Kur dalin, ne e përjetojmë pak më thjesht se ne i shohim thjesht si dikush që po ata kalojnë shumë në situata dhe do kalojnë se çfarë do ndodhi, do e marri Sara mbrapsh Instagramin apo jo? Kam dëgjuar që Sara do hyjë në Big. Po, kështu flitet. Sara dhe... Bardhi Meri thuhet. Po, po, u fut veç Graciano. U fut veç Graciano. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të klikoni butonin like. Gjithashtu ndihuni të lirë për të ndarë mendimin tuaj në komentet më poshtë. Mos harroni të abonoheni duke klikuar butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.